Pas takimit të tij të nivelit të lartë me Kryeministrin britanik Boris Johnson, erdhi një njoftim I rëndësishëm nga Presidenti amerikan Joe Biden. Shtetet e Bashkuara do të blejnë 500 milionë doza vaksinash Pfizer për COVID-19 për t'u adhuruar gati 100 vendeve që kanë nevojë urgjente për të luftuar kundër kësaj pandemie. 200 milion prej vaksinave do të shpërndahen deri në fund të vitit 2021 dhe 300 milion të tjera deri në qershor të vitit ardhshëm. Ato ushtohen 80 milion vaksinave të premtuara tashmë nga Shtetet e Bashkuara për të shpërndar deri në fund të këtij muaji. Durimi I vaksinave nga ana jonë nuk përfshin presion për favore apo lëshimet mundshme. Ne po e bëjmë këtë për të shpëtuar jetë, për t'i dhënë fund kësaj pandemie, tha zoti Biden. Duke njoftuar planet e tij për donacionin e vaksinave në prag të samitit të G-7-ës, presidenti Biden po nxit grupin e vendeve të pasura të ndjekin shembullin e tij. Ai gjithashtu po hedh poshtë akuza se Shtetet e Bashkuara po mbajnë pa përdorur shumë të mëdha vaksinash. Ai po përpiqet të sinjalizojë se Amerika nuk është e përqendruar vetëm tek vetja, gjë që mendoi se ka qenë një shqetësim I thellë jo vetëm në vitet e Trumpit, por edhe gjatë pandemisë, kur për një kohë të gjatë Shtetet e Bashkuara nuk po I ndanin vaksinat me vendet e tjera. Mendoj se ai po vihet nën presion për ta bërë këtë dhe për të marrë një rol drejtues. Disa orë pas njoftimit të Bidenit, Kryeministri Johnson tha se Britania do të jepte të paktën 100 milion doza vaksinash. Kompania Pfizer bën vaksinat prodhuara jo duke përdorur forma të dobësura të virusit, por kodet gjenetike të patogjenit. So far. Deri më tani, të dhëna tregojnë se vaksina jon ka qenë efektshme ndaj gjitha llojeve ekzistuese të varianteve. Ndërsa aktivistët e përshëndetën planin e Bidenit, ata kërkojnë që vendet e pasura të bëjnë më shumë për të ndihmuar vaksinimin e botës, veçanërisht ato vende që kanë më shumë doza se sa u duen. Ndërsa këto doza nuk ekzistojnë sot dhe natyrisht vendet kanë detyrimin që me të vërtetë të përshpejtojnë programet e vaksinimit popullatave të tyre të brendshme, ato kanë kontrata blerje për më shumë doza se sa u nevojiten. Ata duhet të negociojnë tani për të drejtuar këto teprica tek vendet në nevojë. Kjo është çështja urgjente për cilën G7-a duhet bjerë dakord. Doza do të shpërndahen përmes programit COVAX, mekanizmi I Kombeve të Bashkuara për ndarjen e vaksinave. Kjo do të kushtojë taksa paguasve amerikan 3.5 miliard dollar, 2 miliard dollar për cilave do të paguhen me fondet e premtuara tashmë për programin COVAX.